Mikela sa po ka bërë fansa të saj të sheshin. Të gjithë mendojnë se ajo ditën e sotme ka qënë duke puthur Erjonin, por jo. Story që ajo publikoi në profilin e saj në Instagram është se Mikela jep një puthje të zjarrt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por jo të dashurit të saj Erjonit, por qenushit të saj, ajo ka një dashuri të madhe për qeni, madje këto e ka shprehur shpeshherë edhe në emision, ku tregonte se ai për të është si një fëmijë, ndërkohë që Mikela shprehet mjaft e hapur, për të gjithë komentet për qenushin e saj të vogël. Ajo ka një dashuri dhe madje qenushin e quan dhe fëmijën e saj të vogël. Madje kur është bërë pyetja se kë dëshiron më tepër të ketë në shtratin e saj Erjonin apo qenushin, ajo ka thënë të dy, pasi të dy i do njësoj.